zgjo duhet të kësoj sot Shqipëria dhe Amerika kanë marrëdhënie maset mirë, marrëdhënie shkëlqyeshme, marrëdhënie arrin edhe deri te përzemërsia. Vatra ka bajt gjithmonë qyrë në themelimi, pa ndryshim frymën e arbitrarizmit, frymën e demokracisë dhe misin e lidhet misore me, me shtetin e me popullin Amerikan, edhe nga kohë, kur nga Shqipëria zyrtare, një gjoheshin vetëm zërët armisore kundë armishme tradicionale dhe armishme të vërtet të Shqipërisë të popullin Shqiptar, Vatra ka qenë me, me edhe personalitetet Vatrës edhe tjera në diasporë, kanë majtë gjallë zërin e vërtet të popullit Shqiptar saj të këtë njësi se lidhës me, me Amerikën, por edhe për saj për këtë vetë njësis edhe trashëgimis e zërit vërtet popullit Shqiptar në njërë vazhdojshme. Jemi të flasur dhe të plëntë që Shqipëria tashma është e lirë dhe si antare e NATO-s është arritë edhe një hapë sigurie për saj për këtë dhe gjithësit për saj që ka qenë gjithmonë në kështirë në aktuës Balkanit ku ka qenë vatër të razimesh gjithmonë. Në këtë qendër vogël është përzemërsia me cilën për ju presim i njësër vjetë. Një edhe një zotë i kryetarë, nuk kam të qëfarë të shëtë, në raport në në pisajtë në bëjtjak, e vetë me të të shërit të ju të që kene rritë, të ashtë dhone tonë dhe më shumë, dhe kjo shëtjak të ketë sa më shqiptarë në gjinë e vetë. E zërë i shqiptarë të gjëtë, ako në më shumë. Të to që të gjëtë të kohë që edhe të punohet, edhe të bërkohet, të bisedoj, jo si kjo më bërë, që të ishtë të sajtë të kësaj që vjen i bërë, është arritë të punëtë. U arritë që është pa diskutim e këtë i bërë bërë, që shtetë i shqiptarë së këtë është të bërë është. Po që i punë i të temi qenë në shalë që akë një, edhe që i sot në të ditë. Por, shtetë i shqiptarë është repar një sërinë ti, dhe të që ka garantu rrinë, ka garantu sigurinë e vendit. Në kjo është garantu në vëndje të qenjes antari NATO-s. Në përmjetë mbështetjes maksimalit, pa diskutushme, ta e lajtë bëtë fuqishëm sot si që është dhe si që është edhe shumë Amerikës. Dhe ne jemi krenar që i kemi në kratë. Dhe ne jemi pesnik dhe të lejmi pesnik, por jetë. Të ti kombi, që me të vërtet e do të popull pasi lo interesi. Vetëm për të qenë të tijë. Dhe ty e ahime dhe gjithë kristallë në forësën të kotërë është që ne jemi të obligua përësisht për të realizu me sukses dhe më një më dinjitoze të gjitha të objektive që jemi për vetës. Edhe një falim dhe të me emrin tim dhe emrë të forësën të matofër, kam pregatit një emrin dhe të gjenë emrin tim. E të zë edhe kemë blenë një vend të klikë, gjej një në ngishore, një qoshe, edhe që të keni prezent jo mu personalisht, po keni gjithë forësa në të dhe shqiptare. Shumë falim dhe, shumë falim dhe. Falim dhe gjithë. Shqiptare e Amerikës dhe Vatra, nga General Major Gjema Gjimqi, shefi shtabit të gjithë në Kosovë dhe Matrosë. Këritë një mars 29 soba, edhe arkitari i Vatrës, Gori Katundi.
qeveria dal nga Kongresi i Lushnjës e vendosur në Tiranë nuk ishte të holla me përballuar edhe pagesat e para. Atëherë, përmes Mita Frashit, u kërkua që Shqiptarët e Amerikës, Batra, të organizonte një hua kombëtare. Kjo hua kombëtare është shtypur në shtypshkrojnë e diellit. Atëherë, Vatra, pra dhe dielli, kishin shtypshkrojnën e vetë, e cila nxirte diellin të përditshëm në vitet 15, 16 e pastaj 2 herë dhe 3 herë në javë. Kjo hua kombëtare e organizuar nga Shqiptarët e Amerikës, nga Vatranët, i dha shtetit atëhershme sipas llogaribe të Faikonicës $197,000 e 707.89 centa mbrapa. Çka nuk kupton, janë miliona dollar për kohën e sotme të konvertuara. Pjesa më e madhe e kësaj huaje u shlyte Vatranët, por moto e tyre ishte që të shpëtojmë Shqipërinë. Të njëjtën gjë që kishin bërë ata 3 vjet më parë në qershorin, 3 qershorin e 17-ës, ku kishin organizuar një tjetër fushat, po ajo ishte fare fri, si ishte hua, po ishte kursimet që kishin bledhë Vatranët në për gjepat e tyre, në për shpit e tyre, në për konakët e tyre, po flenë 13 veta bashkë, ata rritën të mbledhin 155.000 dollar dhe ato ja dhuruan në Shqipërisë për ta shpëtuar me moton të shpëtojmë Shqipërinë dhe u përdorën për diplomaci dhe për konferencën e paqes Parisit. Fillojmë këtë librarinë tonë që kjo ka votime nga të originalet, pra nga përkthimet originale të Fanolit edhe Fanolicës, siç është në Hijen e Hurmave, edhe Tragjeditë e Shakespeare-it, Rubaira, të gjitha që janë të viteve 1926 këtej, edhe pastaj edhe letërsi të tanishme ose letërsi dokumentare. Siç u thash poshtë, jemi duke bërë një ekspozit. Ekspozita do të ketë më shumë se 55 punime dhe do të jetë për masave të mëdha, duke filluar nga portretet, siç është kjo e Fanolicës, po kaqësh edhe Enolit, edhe po kështu do të jenë edhe ato grupimet e para të Vatrës, si pas degve që u kryuan, si pas krye pleqësive që i ishin, si pas... aty është gjithë historia, janë edhe fotografi që tregojnë të veqenë se kemi të bëjnë me Ministrinë e Mbrojtjes, aty janë dhe fotografi të vullnetarve që u pregatitën për në luftën e Vlorës. 200 veta, si që dhjetë, bashkë me bandën e Vlorës, bandën kombëtare e Vatra, u nisën në Vlorë për të shpëtuar në Mëdheun, dhe ishin pjesë pasaj, edhe në komisionin ndërkombëtar të ndarjes së kufive. Ku shkonin ata, ishte edhe banda e Vatrës. Tregoj këtu disa nga këto sepse janë dokumenta originale. Ky është një rekord original i mbajtur proces verbal i mbajtur në 15 vjeshtës së parë shtator, në fjalë 1912. Edhe është mbledhja ku kanë qenë të pranishëm edhe Konica, edhe komplet edhe Noli, edhe komplet bordi drejtues. Kjo e ruan sikur kishte shkruar dje. Më falni. Është edhe me këto vulat originale të kohës. Janë edhe firmat originale dhe këtu tregojnë se çfarë kanë bërë ata në mbledhjen e parë, dytë, kështu me radhë. Këtu është një me vulën e fatë. Kjo është me një të Shëndrejot 1912, mbledhja Komisionit Drejtues të Vatrës. Shne vëtori, ja. Dhe ky ka qenë, kemi emrat e Faikonicës, Landi Qikozi, Andrea Kristos, Josif Pani. Josif Pani, ke një familje shumë interesante nga Korça, që vazhdojnë të kete brizin e 34 këtu Vatranë. Josif Pani ka ardhë këtu nga vitet 1904. Ka drejtu shoqatën Besabes, që ishte themeli i Vatrës, që ishte pronarja i diellit. Dielli, kur u kriju 3 vite për para se të themelohej Vatra, ishte pronë Besabes. Edhe ishte krijuar nga Fanoli me ditor të parë dhe pastë i veshur me atë robën e priftit të ndjej ngush, ndërsa a ishte në qendrën të gazetarve dhe gjithë shtypi Amerikan e mori atë. Josif i iku vetë, që këte po la djali. Djali i ti ishte një nga sponsorët kryesor të Vatrës në fillim, sepse kishte një restorant në Boston, dhe pastaj u bë arktari Vatrës, kryetari Vatrës për 9 vjetë. Vdik nga një atak në moshtare, edhe tashi është i biri i Vasilit, pra Vasili ishte i biri Josifit, Josifi u këthyë në dardhë,
dhe atje filloi të ngriti një shoqat tjetër, jo imitimi i vatrës, po një shoqat kulturore që merrej me anën kulturore të Dardhës, me ndërtimin e ujësjellësave, të gjërave kulturore dhe mbante lidhje me vatrën këtu. I biri u bë 9 vjet kryetar i vatrës dhe tash i ka ardhur djali i Vasilit. Djali i Vasilit ka dhe Sotiri ka dhe djalin e vet, gjithashtu dhe nipin. Edhe ne ata i kemi vazhdojmë të mbajmë të integruar në vatrë. Kjo është një fotografi shumë interesante. Edhe për ju andaj është kjo. Është janë gati 2000 shqiptar. Është po, kjo është përdorur nga censusi. Kjo është e 69-s. Është në hotel American Hotel. November, është 29 nëntor 1969. Po shifni çfarë veshje, çfarë pamje, çfarë domethënë çfarë përfaqësimi i shqiptarëve ta. Ishte 60 vjetori i diellit. Në 69 kur është bërë këtu domethënë manifestim madhështor, kanë ardhur profesor Dizhirus prej të natyrojeve teknike me Prishtin në Shqipëria. Kanë ardhur arbresht me profesor të universiteteve të megjithatë peshkopte e tyne me grupet e kulturistike, me kantar, me korin dhe gjitha. Këtu tashi kemi ato që thirë, kjo më duke të kam që të masu umbraj në qafë, ose shtë. Unë ju thash qëpar juve ati poshtë të fotografia e huas kontare që shqiptarët më lodhën $197,000. Të gjithë emrat atyre njerëzve janë në këtë blok. Pra si që kanë dhuruar, sa ka marrë si cili nga ta, kush ka marrë si fis, kush ka marrë si familje, dhe kjo është rëndësishme që ju këtu mund të gjeni edhe fëmi 3 muajsh që kanë marrë hua për të shpëtu shtetin shqiptar. Dhe ma i kanë marrë prindrit dhe i kanë regjistruar në emrat e tyre. Është shumë, shumë interesante. Për shembull Kotja, po them, dëftes provizore, ky quhet Halit Zenel Qyteza. Ky ka marrë 5600 franga. 5600 franga që ishte gati e konvertueshme me dollarin, atëherë që ishte goxha shumë. Edhe kur i than njerit nga Korça, një fasli panariti, ka vdekur në Detroit, ai siç i kam gjetur këto dokumenta, kur i than atij që çdeshe 5000 franga, i than, po ndoshta ato si merr më kurrë. Dhe ai ka lënë një shprehje që dielli e ka përjetësuar në faqet parë që thotë ç'më duhen dollarët nëse më humb Shqipëria. Është një gjë shumë interesante. Ata janë të shtypin gjithë me makinë. Të gjitha këto janë të shtypur. Kujdesi, si kanë shtypur dhe kanë besoj, e kanë shtypur pastaj kanë lidhur. E kanë shtypur dhe pastaj e kanë lidhur. Pastaj është bërë lidhje. Po, po, po. Ndërsa këtu dhe gjithë aty poshtë ne kemi koleksionet e gazetës Dielli nga vitet 20 e këtej.